kombi shqiptar, hynte në shekullin e 20 i ngarkuar me një detyrë historike të rëndë e përfundimtare. Duhej t'i jepte fund robërisë shekullore dhe të formonte shtetin e vet të pambarur. Kryengritjet e mëdha të pavarësisë në vitet 1910, 11, 12 e tronditën dhe e dobësuan mjaft forcën ushtarake të perandorisë osmane. Duke përfituar nga kjo, shtetet fqinj nisën luftën ballkanike. Ushtrit e tyre nuk u mjaftuan me çlirimin e tokave të veta, por vazhduan mësymjen për aneksimin e tokave shqiptare. Në këto çaste të vështira për fatet e Adheut, Komiteti i Shpëtimit Kombëtar vendosi të mblidheshin në kuvend përfaqësuesit e gjithë krahinave të Shqipërisë. Politikani i shquar Ismail Qemali u ngarkua të bënte përpjekjet e duhura diplomatike nëpërkryer qytetet e Evropës së Shkurdhur. Se na erdhe is, qofsh ka më mbar. E pashim për jetë, Shqipërinë e lirë e sovranë. Ndjehu krenare Shqipëri, një pjesë tjetër e jotja, po gëzon pavarësinë sot. Festo Shqipëri, festo pavarësinë e Dardanisë tonë, ilirike dhe heroike. Gëzuar Pavarsin Dardania jonë. Nga Korea Jugut bitë tu po të urojnë përzëmërsisht dhe po festojnë sot me ty. Ju duam shumë!